që hapa kauzën më të fort dhe nuk më intereson se ç'a vjen mas kësaj kauze. Okej. Okay? Kjo është, kjo ishte kauza, domethën. Kam pa intervistën, jo pa deklaratën teme, po është edhe videon që kur kurva e Tiranës Revelia shkoi te familja Djerit, kjo janë është normale. Unë si kisha pranuar ata? Kur si kisha pranuar ata që mbron djalin? As më morte dira shtëpis. Nuk kom gjatë kundra, është dhimje shumë e madhe. Nëse unë e kam bërë për arsye politike, zoti ma qo familje teme, se nuk e kom bërë për arsye politike ditë, po arvesh kom hi me shpirt, me lotësyëm kon protest, muin me të kalzu e ton protestusit për qaj kom bojë, më kon aty, nuk kan, më kon ka tha ftyra prej lëdhe, që i kom pas. Në momentin e parë që kryetari bashkis, kërë kurva Tiranës ka shku aty, se së kondesh me i prita ta heq, heq, mos me në asë njëtë pushtetit aty, por, unë e këne jam, la. Unë e nuk tutna, për una, idiota, nuk tutna. Ka i koha e luftrave, o, trem, s'ka. Unë e hapa që adishtë, me hapa tani dhe ta vazhdojnë kur zdojnë. O, fna mërë 06, e di, vla, e di, me fjale qojnë të ndenjë fond, e di. Që që zotë i rujtë kredve, e falimderit, të rive shqiptare që më kanë përkrat dheri tash, e kom shpikun status, gjithë shka. Qofse jo, rrinin me të familjes të eme, mi mani, mërzit e mija, po vi prap, po. Se cili fletë për halët e veta, vla. Ka që po ata mundësi me bonë, që 5 dit jam pa gjumë, që 5 dit maleve, që 5 dit atje, që 5 dit tonë. Hajde një provojni sfidat e mija, edhe dilni prap live edhe thuni tani, pse s'bon e ketë, pse s'bon e ketë. Unë vje shumë keqë, për ju që po isho dokumente që thunë jo këne janë nej, ja kumë lanë zotin ndorë, nëse kom i hilin këtë sen. Jo me zotin, pra ne kumë rrugë të hapëm na, se jam me të madhin zët. Jam me të madhin zët, sa ta kem bab lokin nel qil, nuk më nalë as i gojë i ligë, as i uniform, as i kom të nga rrugë të hapë, me habitën i qësh i kom rrugë të hapë na, se mi ka hapë i madhin zët, njëshi. Sa të kembe edhe gjithë i kom rrugë të hapën. Unë jo me popullin për çdo sfidë, për rastit, për metit, e për çdo rast që kam e konë aty i pari. Për popullin tem. Ju e deni, unë kur s'i kom burë popullin tem, kur s'kom thonë diçka më sipër, as në kongët e mia, kur nuk kom thonë unë e kom pasuri, kur nuk kom thonë unë e kom Rolexa, kur nuk ju kom burë popullit tem. Ju më kanë njësh me popullin tem, prej fillimit karrierës. Kështu që, hajde, natën e mirë tëndëve, zoti qofë me ju krejt. Jo, po kështu, jo ashtu, ka që ishte kauza ime, nuk kom pas punë, më kërë një, kom thonë, nuk është pse i podes, i mbjuton podes, kështu që na shifemi për të mirë angzime, ka dofshit mirë, zoti qofë me ju krejt, Arkimedi dhe në punë vetë, Arkimedi boni maksimumin, vetë të bëj prapë sa herë tjetë nevoja. I bëj thirrje shteçit shqiptar, i bëj thirrje çdo shqiptari, i bëj thirrje çdo kujt na çoni gjithmonë për kauza të tilla. Mos i lëni me u shkel ashtu, nuk jena na që na shkel kush. Edhe shifemi vëlla. Kjo ishte mundësia ime. Natën e mirë kredës.